Jemi këtu me Imzo George Frendon sot në përkujtimin e 3 vjetorit të shenjtërimit të Nën Terezës. Zoti Frendo, jemi në përkujtimin e 3 vjetorit të shenjtërimit të Nën Terezës. Humanistët sikunde ne jemi mësuar ta quajmë, ndërkohë ju gjatë meshës e quajtur të apostull të Krishtit. Sepse vepre Nën Terezës nuk ishte thjesht filantropi, por ishte një apostullim që ajo e ka ushtruar në emrin e Krishtit. Dhe vepre e saj ishte gjithmonë e frimezuar nga feja e saj e nga dashuria e saj. Në fakt, unë shpeshherë kam thënë se nuk mund të pjesim çfarë ka berë në Nën Tereza, pa pjetur gjithashtu pse e ka berë. Unë përmendë rastin kur një Amerikan ka qenë atje në Indi, Kalkute, dhe e ka parë duke shëruar plaget e një personi të gërbulur, lebroz. Dhe ishë një plag plot me gjak dhe qelbë. Dhe kur e pa u habita, i tha, as për $1,000,000 s'do të beja këtë punë. Dhe përgjigje e sa ishte asun, s'do të beja për $1,000,000. Edhe herë, pse e ka bërë? Kjo e shpjetja jo, pse e ka bërë? Veçanërisht pikërisht për këtë arsye, që pse ajo besonte në fjalën e Jezusit. Çfarë keni bërë me njerin prej këtyre më të vegjelve, e keni bërë me mua. E gjithë vëmendja e saj gjithë gjithë jetës ishte tek më të varfrit, tek njerëzit në nevojë. Ju sot sollët edhe mesazhet që ajo do të jepte nëse do të ishte këtu për njerëzit në nevojë, por nga ana tjetër edhe për situatën e trazuar, tensionin në politikën shqiptare. A, pa tjetër, po, ajo është shpallur, ka merituar çmimin Nobel e për paqen. Dhe ajo që ka dashur vendlindjen e saj, nuk ka harruar kur Shqipërinë. Dhe sigurisht në këtë periud, në këtë periud që po përjetojmë, në një periud shumë të tensionuar, sigurisht ajo, po të vinë të këtu, do të na qortoj që të angozhohemi ma shumë për stabilitetin e vendit, për rendin paqësor në shoqëri, dhe edhe veçanërisht duke qortuar politikanët që të vinë, që të gjejnë rrugën e zgjidhjes për të mirën e popullit. Ky do të ishte mesazhi juaj këtë ditë të sotshme? Një nga mesazhet, por jo vetëm këtë. Për shembull, unë kam përmendur edhe në predikimin tim, edhe për dinjitetin e gruas. Ajo ishte grua, dhe është një person që ka qenë shumë vlerësuar, jo vetëm në Kish, por edhe në mbar botë, sepse sigurisht se ajo ishte shenjti ma i njohur, ma popullor e shekullit 20. Dhe edhe këtu në Shqipëri, me arsye ne mburrëmi, se kemi këtë grua shqiptare, është nder, është ikon në fakt për të gjithë shqiptarët, Një nga veprimet e saj që ajo dinte të falte ishte dhe kur erdhi në Shqipëri, pavarësisht se Enver Hoxha ja kishte pezulluar disa herë lejen për të kthyer në pranë familjes, ajo shkoi tek varri i tij. Por nga ana tjetër, është ky një mesazh i fortë edhe për politikanët shqiptar, të cilët duhet të japin dorën njëri tjetrit për të vazhduar në të mirën e shoqërisë. Ashtu, në fakt, po, fakti se ajo ka pasur guxim të shkoi tek varri i Enver Hoxhës, i cili nuk e ka lejuar të vinte këtu në Shqipëri as për vdekjen, për varrimin e nënës së vet. Megjithatë, fakti se ka shkuar atje, është lutur për shpirtin e tij, e tregon guximin e faljes, dashuria heroike, kërkon edhe jep edhe faljen atyre që na kanë dëmtuar. Dhe ajo na ka dhënë një shembull të fortë e kësaj dashurie heroike. Ndërsa për dinjitetin e gruas, si kunder ju e cekët, ajo ishte një grua me një dinjitet të madhë, pavarësisht trupit të saj të vogën. Nga ana tjetër, ne po dëgjojmë raste pa fund të grave shqiptare që po dhunohen në për familjet e tyre. Po, kemi dëgjuar edhe në këto ditë, raste vërtet të dhimbshme, shumë të dhimbshme, të turpshme.
gra që janë keshtrajtuar, të rrahur barbarisht. Por duhet të krijoj një mentalitet edhe në shkollat tonë. Unë besoj se në sistemin arsimor duhet të formojmë karaktere të femijive, qenë nga femijaria e atyre që të respektojnë gratë. Unë me kujtohet, kam para disa vite, shende isha në Durres, por kisha një mesim për femije që ishin në klasën e 8, në klasën e fundit ishte në atë kohë. Dhe kur kam folur për dignitetin e barabartë të burrit dhe gruas, ka qenë, kam notuar se ka qenë disa djemë që nuk u pëlqye, nuk u pëlqeu kjo fjalë. Por duhet të edukojmë fëmijët, këtë si edhe edukimin për paqen dhe për respekt për besimet e të tjereve. Sepse nga njëherë, kur ka një pakic, një besimi, që nuk janë pranuar nga shoket e tyre. Ky është një diskriminim. Atëherë të mësojmë për respektin ndaj të tjerëve. Dhe ky është edhe një mesazh tjetër që ka Nën Tereza për botën e sotme, për shoqërinë e sotme. Fakti që ajo ka treguar dignitetin e çdo njeriu. Në fakt po, jemi në një shoqëri që është bërë më tepër raciste. Më tepër raciste. Shohim në njërë si trajtohen për shembul ata që vinë nga disa vende afrikane, ku janë konflikte, lufta si në Libi, por si trajtohen, dyert janë të mbyllu për ata. Nuk kanë të drejtë ata për një pak ma dinjetoze, pa tjetër. Dhe ki është një mesazh tjetër Nën Terezës për shoqërinë e sotme. Dhe edhe dëshiroj të përmend edhe një gjë tjetër, që ajo na mëson, detyrojon që të ndajmë gëzimin tonë. Ajo, kur i shohim në fotografitë e saj edhe në këtë që kemi paranesh, gjithmonë i shohim me buzëqeshje. Vetëm nuk e shohim me buzëqeshje, kur është duke shëruar, për shembull, një të semur, duke mbajtur në duart një fëmijë të semur ose të varfër. Vetëm atëherë, po. Por është gjithmonë me buzëqeshje, madje shpesh përsëriste për motrat e saj, shpesh u thoshte, jep një buzëqeshje të madhe, give a big smile. Dhe thekson të kemë, sepse një buzëqeshje është një gjuhë që do të thotë unë të pranoj, unë të dua. Dhe për këtë ajo ka parë nevoj që në takimet tonë me njerëzit të tregojmë këtë buzëqeshje. Sot ne bëjmë 3 vjet nga shenjtërimi i saj nga Papa Francesku, por si mund ta përkujtojnë dhe si duhet ta përkujtojnë shqiptarët, çfarë po bën nderim të veprës së saj? Unë besoj se fakti se këtu në Shqipëri kjo ditë është një fest publike, nuk punohet, tregon se në fakt vlerësohet shumë figura e Nën Terezës. Por që respektin mos të jetë vetëm me fjale, vetëm teorik, por edhe me vepra, duhet të dëgjojmë më shumë mesajin e saj, të behemi ma të vetëdishem për fjalet e saj. Në fakt ka qenë personë që në Facebooku të tyre kanë treguar, kanë cituar disa fjalet e saj. Dhe kjo ndihmon edhe për të rinë tanë, për fëmijët tanë. Sepse ajo tregon edhe dignitetin njerëzore, dignitetin e jetës. Ja vlen të jetojmë jetën tonë njerëzore. Dhe në një shoqëri ku dëgjojmë më shumë për vetvrasjet, për depresionet, ajo na mëson se jeta është e bukur.
dhe që të jemi të tregojmë solidaritetin tonë njërë me tjetrin, edhe duke ndarë gëzimin tonë me të tjeret.